Në auditorin qendror të gjimnazit Pjetër Mërshkadhe në Shkodër, u mbajt konferenca shkencore me temën Kontributi i fotografive italiane gjatë shekullit të 19 në vendet e Mesdheut. Kjo organizuan nga Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi në bashkëpunim me Muzeun e Fotografisë së Firences dhe në mbështetjen e Institutit Italian të Kulturës në Tiranë. Konferenca në fjalë vjen në kuadër të marrëveshjes në mes të dy këtyre muzeve për kërkime dhe projekte të përbashkëta në fushën e fotografisë historike. Që nga një nënshkrim, ne kemi pas mundësi që të sjellim një dyshe nër më të famshmit e historisë botërore të fotografisë, fotografët Felice Beato e Adolfo Farsari. Nga i moment dhe deri tashti, ne kemi viju bashkëpunimin, i cili kulmon në këtë konferencë shkencore, ku sot janë pjesëmarrës në rëmnat më të rëndësishëm, në studiuesit më të rëndësishëm të fotografisë të Italisë. Dhe këtë konferencë e ndërron edhe vetë drejtoresha Muzeut Alinari, e cila vjen sot në këtë. Temat janë mjaft të rëndësishme, të gjithë ftuar kanë tema shumë interesante. Pietro Marubi zën një vend të rëndësishëm në këtë kontekst, si një nga figurat që lidhin traditën italiane të fotografisë me zhvillimet kulturore në Ballkan dhe Shqipëri. Vetë Pietro Marubi është një italian i cili ka lënë një gjurmë të jashtëzakonshme në një prej vendeve të Mesdheut, siç është edhe Shqipëria. Kështu si Marubi ka edhe plot shembuj të tjerë, si në Greqi, si në Turqi, si në Egjipt, pra në të gjithë vendet që lagun nga deti i Mesdheut, ka plot kontributor të fotografisë italiane, dhe kjo është një mënyrë edhe për ta integruar tashmë historinë e Pietro Marubit në historinë e kulturës dhe historinë e artit të Italisë. Nga ana e saj, Claudia Brancini, drejtoresha e Fondacionit Alinar, që administron Muzeun e Fotografisë së Firences me mbi 5 milion foto në arkiv, theksoi rolin e pazëvendësueshëm të fotografive italiane në dokumentin e historisë. Noi abbiamo un archivio, roli i fotografisë është shumë i rëndësishëm në histori. Ato dokumentojnë dhe përcjellin historinë e vendit, sigurisht edhe historinë në aspektin e saj më të gjerë. Në veçanti, figura e Marubit mbetet një shembull i jashtëzakonshëm i lidhjes mes artit dhe historisë. Contributi i Marubit në këtë konferencë është shumë i rëndësishëm, themelor, edhe është një nga kontributit më të mëdhenj fotografëve italian jashtë vendit. Ne bashkëpunojmë me fondin me Marubin, pasi edhe Marubi si ne ka një fond fotografish, sigurisht më të vogël se ne, sepse Fondacioni Alinari ka një fond prej 5 milion fotografish, por është shumë i rëndësishëm pasi përcjell fotografitë e italianëve jashtë vendit. Në konferencën morën pjesë studiues të fotografisë, pedagog dhe drejtues të Universitetit Luiç Guaracuçi të Shkodrës, si dhe përfaqësues të Institutit Italian të Kulturës në Tiranë.